Një muaj para burgimu është saktuar gjashtë të dyquarve për rasin i vrasës se 31 vjeqarit një dit më parë në një klub natën në Prizren. Soanca dhe gjimorin dhe i tyru është mbajtur të mërkure në gjukatën themelore në Prizren. Me rasin e saktimit të para burgimi, Gjukata ka marë parasysh faktin se me lënjit të lirtë të, të pandeurve mund të fshihen edhe të aratisen me qëllim të shmanges nga përgjësia penale. Kurse Dibran Hoxha i një orë si Kobra ka thënë në sanë se vëllajti nuk ishte qenë në vendin e njëjarës në momentin kritikë. Desha të shtoj diska në lidhje me Enver Amrlohon. Ky është vëllaj i prej nënës. Ky ka ardhë në basi ka ndodhë. Në basi ka ndi prej të tjerëve që ka ndodhë diska në lokal ka ardhë në basi. Me policinë brapa, kretë kur janë marë deklaratat, kanë ardhë e kanë zonë aty si vëllaj. Hoxha dyshohet se në afërsi të lokalit të tij Kobra City në magistralën Prizren Zhur, ka shtënë me armë zjarin e drejtim të veturës së 3 shtetasve të, të Shqipërisë, pas një mosmarrëveshjeje paraprake në lokal, që dyshohet se ka lindur për shkak të një fature. Ai dyshohet se ka qelluar me armë në drejtim të veturës së 3 personave, diku i plagosur dy prej tyre, me çrast gjatë rrugës për në spitalin e Kuksit, njëri nga të plagosurit ka vdekur. Hoxha dyshohet për tri vepra penale, vrasit të rënd, armbajtje paleje dhe manipulim me prova, ndërsa Arben Vezaj, Burim Mazreku, Jesmir Badali, Kujtim Gash dhe Enver Amrlahu për pjesmarje në raje. Hoxha edhe më heret kishtë të qeni njërë për organet e drejtsis, por pavarësish veprave penale, a ishte lën i lirë. Për këtë kritika ndaj prokurorisë dhe gjukatave ka adresuar drejtori i Institutit e Kosovës për drejtsi, e hatë miftaraj nëse prokuroria dhe gjykata në Prizren e kanë falë 16 her me dënime amnistuese, nuk përjashtuot mundësia që edhe herën në 17 me a bë një argat. Në një shtetë normal, KGK dhe KPK së du deshtën me caktu komisione ad hoc të përbërn nga gjykatës dhe prokuror me integritet, përvoj dhe ekspertiz me analizu, vlerësu dhe verifiku 16 akt akuza, 16 akt gjykime në rastet ndaj Dibran Hoxhës. është interes publik me kuptu se në 16 akt akuza cilët janë prokuroret e këtyre rasteve. Në Kosovë, vazhdimisht e në raportua raste kur persona me procedur penale janë lën të lirë e me pas kanë kryer vej pra të tjera penale. Me kritika po vazhdojnë